Luisi me fjalë prekse pas vrasjes të policit të Kosovës. U vra babai tre fëmijëve. Nuk do të jeni vetëm. Gjithë djeshmi ishte plotë për plotë befasyra dhe as pak e lehtë për Kosovën. Pas një polici Kosovës mbeti vrarë pas i turmi nga terroristët serbë. Nuk ka munguar mbushullimet për familjarit e policit të vrarë. Një tjil ka ardhur dhe nga fituesi Big Brother Vip Albania 2 Luis Elin. Këngëtari Shkodran ka shkruar se Kosova nuk ka qenë e nuk do t'jetë vetëm. Pavarësisht se sot kishte një ditë këtë ngjarje dhe ndava me ju momente të këndshme, për mua nuk mund të lë në harese pa kthyer syt nga Kosova jonë. Sot u vra një polic, babai tre fëmijëve, por rrethanat e ngjarjes na vrasin në shpirt të gjithëve. Prej ngushëllimeve të mia për familjarët dhe Kosova nuk ka qenë e nuk do t'jetë asnjëherë vetëm.